Jag kommer ihåg Europa om kryktå. Jag hade jämkare en år om kryktå en kid vän. 407 korsere i kem gjessej. Fitin e kalun kemi pas mbi 3 ton ka qenë për mi 3.000 kila. Fitimi ma i madhe është të rrim në 10 ton, të jemi atë 10 orë. Në 2008 jam këthyën për Italijës, jam këthy këtu. E kom pa që edhe në Evropë do të me pas punë atje, po kërkuat punë shumë. Jam aktivizu këtu se na Bletarinë kemi trashëgimi prej babgjyshit, baba, edhe one. Tash familjarisht e kemi biznes familjar, mirë po shkën puna. Nuk jem të interesu më me dalë në Evropë se kemi pas sukses edhe kemi shqitje të miartit, bletve, të qumshtit, të polinit, për polisi, dyllë, gjitha produktet bletës që i hikmi, nëse 5 produktet bletës që i hikmi, fitimi është i mirë, një rrugë e mirë, po del, jemi punësu familjarisht këtu, edhe më karo shumë a mirë, sëso me pas janë atje 5-2 vjetës që jam këthuje, shumë a mirë më karo që jam këthuje këtu që jam. Atje 4 vite diçka kom jetuë në Itali jam ko. I kom pasë retrat azilit, i kom leo atje, kom leo Evropën, jam këthuje këtu. Edhe jam krenor që jam këthuje këtu në këtë vend, se ja na, 30, do të më angazhu këtu me punu se tash nga kalon, nuk kalon hapsira, si për bujësi, si çfarë do punë që bëhet, këtu papaguhet, nuk ja vlen më me shku në Evropë. Në atë kohë, 2008-ën, kemi startu me 44 koshere, kemi fillu pej atëherit të rështu numrin, se mi kote interesu në ishme rrit numrin, në 2010-ën kemi shku dikon me 120 koshere, tani në 2012-13 për gjitha vjetë kemi bon shtesat e ty në tashti kemi dikon 407 koshere i kemi gjësej për momentin. Për vjetë kemi bon shtimin e tyne edhe kemi hekmi atën se nga bon me prodhimin e omav, kemi hekmi atën kohën kamisi qërshurit ose fillimi korrikit, kemi bon nëzirën e mjaltit edhe kemi bon dorin e tyne, kemi pas mbërthreshtat rezervë, kemi shtunumin e tyne, kemi pas sukses. Mirë ka shkute i këto. Në 2017-ën jam qertifiku ekspert për këtë lamin e bletarijës, po bletët shkaktorit të dantimi bletëve është mas shumë të njeri ju. Se bleta si trajtimet, si ndarja tyne që i bëhet, si pregaditjat për kulusat pranverure që janë ato kulusat pranverure, kulusat verure, pregaditjat për dimrem, dhëtë me ku. Një njeri që e dënë një punë, ka me posë sukses. Na e kemi dashtë familjarisht këtë biznisin për bletari, edhe bletën e kemi dashtë, edhe kemi pas sukses. Vitin e kalum kemi pas mbi 3 ton ka qenë për mi 3.000 kila. Ky vit jemi dikon 1 ton e gjysë, dikon rrët 1.500 kila, se natyra të na nuk do të thëtë me pas sasi. Ne jemi të interesuar më shumë të për me qenë cilësia nivel, kërno cilësia nuk do të thëtë të kemi 3.000-5.000 kilogram, po do të thëtë qatur që ka dalin në të shërbin për ilaç të njeri ju. Ne jemi në shatin Gucat, komuna Malishevës, në alësia mbi detore këto është dikon nivel, pe nivelit ditit jemi mbi 700 metra. Për dimrem do t'i ketë mbi 5.000 blet, mrena një koshere tash për dimrem. Po në kohën e kulusav do t'me qenën dikon 25.000 miza i ka një koshere në kohën e kulusav. Dikon këtë vendusët ka t'i dy që ka në 50.000 miz për me dhonë redement një koshere. Mesazh jam për është për të 30 mu angazhu këtu me marrë një drejtim një punë, nuk do të thëtë vishë bletarinë, po se cilën punë që ta merë, leta duj njerë se punën duhet me dashtë për me posë sukses. Ja ne Kosovarët kemi arsye për me nejnë këtë venja në kokër kështjetër. Fitimi maj madhe është të rrim në dhejë në tunë, ti jemi atë dhejëtarë se mërgjimtarë mujë më bo, tonë mujëna më bo mërgjimtarë, po parja në konsh gjithka, dikush do të me qenë edhe këtu, edhe ata atje mirë që janë, po edhe ne do të me aktivizu edhe këtu me posë e ku që ka njeri do të me punuaj. Këtu jemë vendin ku e bojmë shqitën dhe rutin e mjaltit. Këtu, si që përshin edhe jo, mjalti është i gjitha lula për këtë vetë. Vitër tjera kemi nda 3 lojt mjaltit, këtë vetë kemi veç një loj. Arsyja ka qenë se pranë verë ka qenë me shi, nuk në ka në kohë hapsirë për minëzirë 3 lojt e mjaltit. Këtë vitë kemi veç një loj. Si që përshin, kemi pytjet shumë ta edhe pe i klientve, edhe pe njerëzve që i vinë këto, bojnë pytje, vinë me mjalt,
pej tjerve na pysin që ja është original, ja është original, po te njerëzit kristalizimi mjaltit nuk do të thët te falsifikimi mjaltit. Si që shini këtu, edhe te one ka mjalt kristalizume dhe pa kristalizume. E si që shini, kjo është tigla, që është mjalt i kristalizum, shihe është mjalt majtrash, që ja trash se vetit e mjaltit, në kohën e vjeshtës dhe dimit, ku të binë temperaturat e ollëta, bëhot kristalizimi mjaltit. Ne këto që kemi biznes familjar, nuk kemi nevojë kur me dalë pazar me shqit mjalt. Po edhe ka, edhe bletar tjerë që kanë blet, kanë mjalt mire, sene, po është mas mire njëri me hypë makinës me shku vendin ku e kanë mjaltin, edhe mu fanizu me mjalt se njerës e pandërgjeqëm, po si edhe mjalt për vendet tjera, edhe po është problemi që edhe ata jashtë që për prodhojnë mjaltën, asë shumë kanë arritë që vishë laboratori për dinë që është mjalta falë se nuk mujnë e dinë asë shumë që i kanë bërë recetat që e punujnë me makineri edhe që i si në tregë. Njerës që e shisë mina mjaltë i kemë 80% janë me diabet edhe përdurin mjaltë, ndurin kur nuk, kemi, nuk kanë telashe, hala nuk në ka thirë, dikush me thonë që kjo mjaltë original në kanë ngritë sheqirin. 80% i kemi njerës që janë me diabet edhe konsumujnë mjaltën tonë. Nuk kanë problem. E për mjaltë të tjera, nuk mëj me thonë kur gjonë se cili që e shetë mollin e vetë, ja din vlerën edhe din qka ka atë.